Në vijim të mega operacionit Tempulli 2, si dhe hetimeve të ndjekura me metoda proaktive në bashkëpunim me prokurorin, për të nxjerrë përpara përgjegjësisë shtetas që prodhojnë dhe shesin lëndë narkotike, specialistët e seksionit për hetimin e narkotikëve dhe trafiqeve të paligjshme daluan shtetasin me inicialet RB, 29 vjeç, banues në Durrës. Ky shtetas i shpallu në kërkim në kuadër të mega operacionit Tempulli, pasi nga hetimet e kryera në bashkëpunim me prokurorin të shohet se është implikuar në veprimtari kriminale të prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike. Mega operacioni vijon. Materialet i kaluan organit të akuzës.